Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Ne kemë ditën e shtunë 24 prill 2021 dhe jemi ke provimi maturës integrali apo njësimi integral. Ha? Funksioni f nga x ha, është 5 në fuqin x. Dhe dojmë zbëllu se ha, si duket integraliti. Në hapin e parë, e rishkrujmë këtë funksion si e ln 5 në fuqin x. A, kjo është barën zvlefshëm me e logaritëm me e me bazë e nga 5 në fuqin x. A, me tjera fjallë në cilën fuqi e fusim e në që të rezultoj në 5 në fuqi x. A, dhe thotë interpretimi këti termi konat. Një pra mirë. Tani pas të kemë ln aty, ne kemë drejt me largu x nga klapat dhe shkrujmë e në fuqin x ln 5. Ja, kjo është funksioni unë fillestar, dhe nga kjo funksion shkojmë të integrali. Dhe kemë të. Ne dim që derivatin një funksioni e, në këtu e nga funksioni gx, derivatit i është e nga gx, dhe thëtë derivatit jashtëm, multiplikuar me derivatin e brendshëm. Dersa ky derivat jashtëm është barazi me këtë funksionin fillestar. Me tjera fjallë. Ky dhe thëtë, në derivati këtu ndahet në dy elemente. Ky derivati jashtëm nuk lëviz, do të thotë nuk ndryshohet. Për këtë arsye ne e dim që dhe integrali, do të thotë nëse shkojmë një hap mbrapa, ne kemi këtu përsëri të njëjtin funksion e në fuqin x ln 5 dhe kur do të thotë ne po hypim të integralit, tani kur zbresim poshtë të derivati, kjo rezulton në e në fuqin x ln 5 multiplikuar me derivatin e ti të brendshëm ln 5. A, sepse kemi këtu x multiplikuar me ln 5, ln 5 është thjesht një numër fiksa, dhe derivati ti është ln 5. E pra, ne duhet tani me korrigju këtu në integral këtë ln 5-shën, dhe për këtë arsye e pjestojmë dhe thëtë këtë funksioni me një pjestuar për ln 5. Sepse tani, nëse kalkulojmë në këtu derivatin, nëse kalkulojmë derivatin të këti funksioni, kjo rezulton e derivatin nga e x ln 5 multiplikuar me këtë elementin këtu, dhe thëtë është një pjestuar për ln 5 multiplikuar me derivatin e jashtëm e x ln 5 multiplikuar me derivatin e brendshëm dhe thot ln 5 në multiplikuar dhe thot me ln 5 dhe tani këto dy elemente largohen dhe rezulton e e x ln 5 aja ku jem këto na, dhe pastaj integrojmë këto x-in e ln 5 në fuqin x dhe largojmë e dhe ln pasi janë dy operacionet të kundërta dhe rezulton e 5 në fuqin x. Ja ku jemi këtu. Ne pam deri tani që çenka në këtë rast në rastin që kem e në, ne duhet me mënu të ky fakt këtu. Që, dhe thot, derivatin nga e është përsëri e. E gjithashtu, pasi derivati është e, dhe integralit i duhet me qenë e, por, me, dhe thot, me kujdesin që
Ndërsa, kur shkojmë drejt derivatit, ne duhet me kalkulu dhe me derivatin e brendshëm këtu. Dhe për këtë arsye, kur kthehem te integrali, ne duhet me korrigju këtë termin këtu, këtë derivatin e brendshëm, ëh. Duhet me korrigju këtu paraprakisht, ëh, që pastaj kur dalim te derivati i tij të largohet ai elementi i cili del do të thot nga derivati i brendshëm.